Prokuroria tenton sërish pezullimin nga detyra për Gjon Gjonin, kësaj radhe duke dërguar në apel vendimin e gjukatës së Elbasanit. Kërkesa është dorëzuar sot në gjukatën e apelit në Durrës, me argumentin se gjukata e Elbasanit në vendimin e dhënë nuk i përmend të gjitha rrethanat e faktit që ka paraqitur prokuroria. Pra e ka marrë vendimin për gjyqtarin, njëkohësisht antari KLD-s, pa analizuar gjithë provat e paraqitura nga akuza. Gjykata e shkallës së parë në Elbasan rrëzoi më 16 maj kërkesën për pezullimin nga detyrat e gjyqtarit Gjin Gjoni. Lidhur me këtë vendim, ministri Naço kërkoi nisjen e procedurave ndaj gjyqtares Miranda Çekresi, për të cilën u shpreh se duhet të dorëhiqej nga shqyrtimi i çështjes, pasi ishte në konflikt në interesi. Sipas ministrisë, gjykatësia në fjalë i ka kthyer nderin kolegut Gjoni, pasi ky i fundit e kishte shfaqsuar atë vetë në një tjetër provë ku ishte Çekresi e pandehur.